Akoma jemi një shoqëri patriarkale pa zhvilluar dhe sa do të ndryshoj sistemi elektoral, do jetë shumë e vështirë të kemi ndryshim thelpsor. Pse? Sepse edhe nëse do të lindë një parti e re politike, shqiptarët nuk do e japin 51%, pra do e votojnë më pak, 10%, 20%, dhe kjo parti prap do jetë detyruar të hynë koalicion për qeverisur me Berishën ose me Ramën, apo jo? Pra që ajo të marri drejtimin, pa tjetër duhet të puthi dorën e njërit apo tjetërit. Dhe unë mendoj që shoqëria shqiptare, për sa kohë këta të kenë frymë dhe tjetojnë, në që se jeton 110 vjeç Berisha, për sëri do jenë me Berishën, që se Rama, i cili është i ri, është 57 vjeç, do jetoj sa Berisha, po më shumë, do e kemi 20-30 vjetë në politikë, edhe si kur të humbi, unë nuk mendoj për pasardhët për asë njëri, unë mendoj që edhe me Bashën ka qenë një loj, Bashën e buri dhe e hoqin momentin që i duaj për ta hequr, që do të thotë i faturon të gjithë dështimet, dhe tani del dhe thotë që kemi humbur më, kishim disfata, u financuam dhe nga rusët, po asë njësë është përgjegjësia ime. Humbëm prej Bashës, patëm dështime prej Bashës, u financuam... Nuk do të ndikojnë në këtë... Nuk do të ndikojnë në këtë mendim të shqiptarve, edhe kriza ekonomike, edhe varfëria e familjeve të tyre, edhe vështirësia për të siguruar ushqimet për familjen apo ngrohjen për familjen, sërish do t'jenë kaq besnik ndaj partisë, mendoni? Varfëria ja shton shqiptarve dashurinë për partinë. Ne kemi treguar në shekuj që ne i duam bajraktarët apo kryetarët sa më shumë varfrohemi.